Rumania duhet të bëhet gati për luft, parelemërimi ka ardhur nga kreu i ushtriz vendas e generali Georgita Vlad, si pasë cilit lufta e rusis në Ukrajin ka shumë gjasa që të zgjerohet. Populsia e Rumanis, si kur sa e gjithë Evropës, duhet të jetë shqetsuar, ka thëmë Vlad, duke shtuar se federata ruse nuk do të mjaftohet me Ukrajinën, por do të zgjast të në e saj edhe në Balkanë. Nëse fiton në Ukrajin, synimi kërësori Putin do tjetë Moldavia, gjithashtu do të kemi tensione në Balkanin përëndimor, pasi jam i bindur sa i do të përshkalzoj politikat e ti në një të ardhme të afert, ka shtuar ushtaraku i lartë.